Kemi një faqe që është Noizi Jasmin. Duhet Jasmina që ka fan se Noizit. Mish më të mirë brenda në Big Brother thot kë ke? Që ke dal jashtë. Kur kam dal jashtë, personi që kam ditur më shumë dhe kam ndarë më shumë kohë, përveç Dagz. Përveç Dagzit. Kur më pyeti dikush, tha kush është banori, tha me cilin tha ke ruajtur relata, tha edhe ke folur dhe ke kaluar më shumë kohë. Që kam ruajtur relata, Dagzi. Do me thonë hello. Ja, ja. Është Semi. Definitivisht, po është Semi. Me Semin kemi kaluar goxha kohë edhe kemi qenë dhe në Kosovë bashkë, kemi ndejtur disa ditë. Me pjesën tjetër pasaj kanë qenë takime sporadike ose komunikime sporadike, me Ariolën jam takuar dhe kemi qenë bashkë me vajzat e saj për Dark. Po me takuar Monikën këtë ditëlindje. Po me Benjadën, ishit shumë shoqe brenda. Nuk kemi takuar akoma. Kemi rastisur disa herë, po nuk kemi takuar akoma. Keni rastisur, po nuk keni takuar akoma. Po nga që s'ma ka numrin e telefonit, prandaj. Asta ka numrin. Asta mori? Sa shoqëri për bashkët shumë? Nuk më ka numrin e telefonit. Shumë mora vesh, kjo ishte arsyeja që s'kishim komunikuar. Kjo ishte arsyeja? Po. Okej. Po, mirë. Atëre. Mirë. Po, tash edhe, po, italiane. Varet zemra se mbase kanë tradita, zakone, mënyra të tjera në Itali. Në fakt kishit një marrëdhënie shumë të ngushtë aty brenda, realisht, dhe të gjithë kemi pritur që kur të dilni nga Big Brother, ti dhe Benjada të kishit ruajtur një marrëdhënie bashkë. Dhe mendon kjo gjë ndodhi për shkak se s'm ka numrin e telefonit. Okej, mirë. Okej. Unë ja kisha thënë brënda... Si ka ngel hati, mu? Jo, nuk e di zemra, ja kisha thënë brënda që ditë në fundit që s'doja jepja numre telefonit dhe me sa duket e ka marrë shumë për bazat të edhe asë nuk e ka kërkuar. Po pëse ja the këtë gjë? Po si pëse më tha që në mërë të në telefon që me më gjesë për ditë më zionte edhe kisha frikë se mos e bënte me vërte këtë gjë. Po mirë, kjo që e ka arsyeja, me ndonë mos si ka ngelur hatri? Me mua? Benjadës? Për qëfar arsyeja? Mos të ka ngellu ty hatri me Benjadën? Mua hatri me Benjadën. Qa ka pas për të foljur, me ndoj është foljur aty brënda, dhe qa ka pas për të ndollur, ka ndollur aty brënda, dhe në qofë se ndo njëra nga ne nuk e ka gjetër mënyrën, ose nuk e ka ndjerë nevojën të sjarën dhe një gjë kur kemi dalë, atërë do të thotë që s'ka asgjë përseruar. Okej.